Më 18 shtator të vitit 2020, pamfleti kishte shfaqur reagimin e ashpër por të arsyeshëm kundër mbylljes kriminale të Radios së Pavarur dhe tejet profesionale Zëri i Sharrit. Ne nuk gjykuam, por vlerësuam, dëshmuam dhe faktuam se radio u mbyll nga një grup kriminalësh në të ashtuquajturin Komisioni i Pavarur për Mediat. Në fakt, ky komision viteve të fundit vazhdimisht është udhëhequr nga individ të nën tokës së Kosovës, si Lefterka, Naile Selimovicka, Luan Latifi, Latifovic, Banditi dhe Myze Virgjiu, driton Qeriqi, por edhe vasali i tyre Besim Govori, i njohur me nofkën Ivani Prapashticës. Nuk u tha kot se Luan Latifi, Latifovici, u a kanë nxirë jetën mediave kosovare. Luan Latifi ose siç njihet ndryshe Milovani nga Gjilani, u zu këto ditë siç thuhet me pel për dorë dhe u lidhe u arrestua si qeni Karadakut nga policia e vyeshme e Kosovës në mes të Prishtinës. Luani bashkë me shërbëtorin tjetër me emrin Arben Bilali u zun çaflak, duke ja marrë një biznesi në Prishtinë. 8000 euro rushfet dhe kuptohet Luan Latifi, Latifovici dhe Arben Bilalovici u dërguan aty ku e kanë vendin në Biruc, prapa grilave ku do të vajtojnë e do të qëndrojnë për një kohë të gjatë. Në fakt, këta dy Milošević të vegjël bashkë me Naile Selimovicën nga Novoshpella me urdhër të Zharkovic Xhabirit kishin mbyllur dhunshëm dhe pa paralajmërim Radion e Pavarur Zëri i Sharrit të pronarit, gazetarit mirënjohur të luftrave të UÇK-s, Afri Mustafa. Këtij aksioni shtazarak, sikurse në kohë të Miloševićit më 5 qershor 2008, i kishin paraprirë edhe Besim Govori, Govorević, apo Ivani nga Prapashtica, driton Qeriqi, Qeriqovic nga Krajmirovci, të ndërsyer nga dy të parët, Luan Latifi dhe Naile Selimovicka. Vendimin e ligë vazhdoi Grazdanovicka, Argentina Duli, e cila si gjithmonë nga goja nxjerr slavizëm dhe miloševizëm, siç kemi shkruar dhe raportuar Parlamenti i Republikës së Kosovës edhe në seancën publike parlamentare më 25 qershor 2009 dënoi ashpër mbylljen e Radios së Pavarur Zëri i Sharrit dhe kërkoi nga KPM rihapjen sa më shpejt të saj. Por deri sot në korrik të vitit 2021 rihapja e këtij mediumi nuk ka ndodhur. Jo sepse deri më 30 kur u lidh dhe u prangos i qeni Hajvalis kryeshefi Luan Latifi në KPM mbretëronte kriminaliteti hajnia, droga dhe amoraliteti. Për këto arrestime merita i shkon prokurorisë së shtetit dhe policisë së Kosovës, të cilët Luan Latifovicin e zunë flagrancë arrestuan dhe e burgosën për vepër kriminale dhe banale marrje rushfeti. Opinioni i Ferizajas, Kaçanikas dhe Mëgjër shpresojnë se më në fund këto krijesa fatale kriminale si Luan Latifi, Naile Selimovicka, Xhabir Zharkovici, Adnan Merovcovic dhe Milošević të tjerë si këta tashmë do të përfundojnë në plerat e historisë. Arrestimi i këtyre barbarëve të medias së lirë tregon qartë se Zëri i Sharrit ishte në anën e drejtë të historisë ndaj dhe radio duhet të rihapet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.